Po prvi put u albanskom vetru. Po rrëtë parin do një medium kosovar në vjen Bosnjaku i cili jeton në Zagreb e për momentin në Izrael. Edin Edo Majka, përshëndetje Edo. Uvajni zdravo, kako ste? Përshëndetje dhe nderimet e mia. Si jeni? Jo, jako dobro, na kondukt. Po shumë mirë jemi. Pas shumë vitesh prap jemi bashkë të paktën unë dhe ti. Si e qëmë. Po, më kujtohet shumë mirë. Ja se si e qëmë tog. Dhe mua më kujtohet të pare nërë ko ishë në Zagreb në intervjistën e parë që kishë me së bashku, në atë ko ti thoje, po kush do të dëgjoj muziken time? Dhe pas asaj intervjistë ti e bërë një super yllë. A nije bilo e tako, znaš tako po... A edhe njësë është, kur filon njeri u me diçka tëre, eksiston një doze pasigurise, dhe pse bashë mua dikush duhet të më dëgjoj kur në atë kohë ishin me qindra hipobende, pse bashë radion time dhe bashë emisionin tim do të dëgjoj dikush kur vetëm se eksistojnë radio dhe emisionet tjera. E di edhe vetë se si është kjo pun e marë. Veçanërisht kur tishe pak me ndryshe se të gjithë të tjertë dhe ndoshta, në atë kohë tingëllon të muzika jote edhe disi çuditshëm. Të jemi sinqert, ta them të drejtën, ashtu është. Tash kur e shikoj kjo distancë kohore, dini si kur unë isha një djalë nga Bosnia i cili në mes të Zagrebit i kishte tekstet për plot me luftë, në të cilin luftë edhe Kroacia ishte e implikuar, dhe për një situatë e cila ishte në një shtet tjetër e jo në Kroaci. Dy albumet e mia të para ishin disi pastrim nga gjithë ajo luftë dhe ajo urrejtje, dhe për atë arsye isha skeptik. Pasur koncertin e shumë vende të botës, tash e ka radhën edhe Kosova. Si po ndihesh? Po jam shumë i emocionuar, çfarë të them, kam edhe disa shokë sloven që do ta zhvilloj një lojë futbolli të njëjtën ditë. Unë mezi pres që të performoj, por nga ana tjetër nuk e di se si do të më presin. Nuk e di sa janë të njoftuar kosovarët me mënyrën time të këndimit përmes rrjetit social Facebook, më njoftojnë nga pak. Jam shumë i emocionuar, nuk më jepet rasti till të them se po performoj për herë të parë. Ja mislim do të qesh të prave emocje kështu si më prvi put, vazhdo. Mendoj se do të kesh emocionet e njëta sikur se ke dalë për herë të parë në skenë. Po, është shumë e vërtet, janë emocione tjera kur je diku për herë të parë. Ja që ti reqë jetë da imash jako punon fanu. Unë të njëftoj se këtu ke shumë fanca dhe mendoj se do të kalosh ashtu si që ke menduar. Në trego se si do të duket dhe qëfar ke përgaditur për këtë performim. Po, e kam menduar disi të ndoj në tre pjesë. Pjesa parë të jetë elektronike, moderne, muzika, pjesa e mesme për shkollën e vjetër ose old school, dhe pjesa e fundit kam menduar t'ja kushtoj dashurisë, muzike letë, nuk e di, mendoj se do të kalojmë vërtet bukur. Nisë iskrenë në adëmë dhe që ne gjithashtu shpresojmë se do të kalojmë mirë, por të kthehemi pak tek dashuria pasi që përmende. Me çfarë po merret Edo kohët të fundit? Odga e më djetë, nështë ta ima malu. Po merret me rritje në Jasminës e vogële cila tani është dhe 2 vjetë e 5 muaj. Unë jam një babaj cili nuk e lëshon fëmijën e vetë nga dora. Kemi vendosur që ta dërgojmë në qerdhe kur ajo t'i mbush 3 vjetë. Edhe ajo është me mua, çdo ditë luajmë, krijojmë këngë bashkë. Bashkët në to këtio pitat. Kjo do t'ishtë edhe pytja ime e radhës, jeta familjare, a do të ndikojnë në karjerën tënde? Në zashtu hoqër. Pa tjetër se po, kohët e fundit kam filluar të shkruaj këngë për fëmijë, sepse kam kuptuar se ka shumë pak këngë të mira, sidomos në Bosnjë. Mendoj se Bosnia është shumë e varfër sa i përket të vegjlive tona, ndaj edhe kam bërë disa këngë dhe ja kam dërguar një miku, dhe mendoj se deri në fund të vitit do t'i publikojmë. Ajde super, kozna, morda ka... Shumë mirë, pasi që do të promovosh në Kosovë, a do të thotë kjo se ke tani edhe një ide të re, t'ja kushtosh ndonjë këngë edhe Kosovës? Po, pse jo? Po, mundëm. Unë të them të vërtetën mezi po pres të njoftoj popullin tuaj. Shumë kam dëgjuar për popullin kosovar në fakt. Kam shumë show kosovar mezi pres të performoj. Kam shumë energji pozitive që do ta sjell në atë skenë. Jam mjaft i emocionuar. Ej, DJ Olli, Daboli do tjetë me mua. Ata që nuk e njohin Ollin, t'ju informoj se është njëri ndër DJ-et më të njohur në Evropë. Mendoj se edhe ai do të ketë një set me muzikë funk që do t'ju pëlqej, besoj. Me mua po ashtu do tjetë edhe MC Kanja, i cili është një gjeni në stilin freestyle në Balkan. Nishta Edo, mi të zhërejmë puno usp. Edo, në fund, neve nuk në mbetët asë gjë tjetër, veç se të dëshirojmë shumë sukses në të gjitha koncertet që i ke planifikuar dhe t'i realizosh me sukses të gjitha planifikime tua. Hvala puno, stari. I vidimo se. Edo, qeka. Moshe. Ciao. Shumë folemë plako dhe shifemi të shtunën në teatrin Oda në Prishtinë.